Kesh të edhe bislimi. Mësa ne dula me hec pak, e shkuva dhe të molin altë. A kish mujtë më marrë vetën bislimi? Se hana ke me net e ka dzoj që nuk ish mirë. Jo, valla, bislimi nuk ish mirë. Inshallah në mazoti, se shtirë është me metrat. Një njeri me pas të smut në shpe, krejt shpia smuhen. Qashtu është? Po, s'ka shka me bo njeri. A të vetin a i sa në përqik? Po, valla, në veti, edhe i kalzova krejt që shke puna. E qka të tha? U mërzit kogja fort. Tha, pëndimet ma shumë se me pasbova ki qikës tamë. Allah fume, e tha. Gjithë e ka desht Hatidjen. Bile tha, që shmu gjithë që kësë muj bashkë që tash. E nuk po muj me një mu kur gja Hatidjen. E më razë. Kur se dim që shvjen puna. Najtëm sa najtëm. E më tha, mos rësh lirë. I thash, pse u bacë? Tha, se Ismeti nuk e len me kaqë. Ka me që dikon, e nuk kanë me hek dorë pe Hatidjes. Se tash e kanë morë vesh, çka kanë hupë. Po thu se për një me kanë me quna e kanë, ha? Hesh një menve, nuk është këfar pune. Nashta e bën ato hënë veç më mlu. Keshe që na po dujna me këthy në usan. Po misht nuk pranojnë. Diçka po. Po Azemi, ja ka dhonë fjallën qikës, se monat vend nuk e kthej. Qashtu Azam? Sa do që e kemë ranë na, për neve qika ju në ko vlerë ma shumë. Normal e gru. Po kush është ai që ka qef me i bë dëm qikës vetë?